Në lushnjë zëvendës ministra Belinda Balluku dhe ministra e bujësisë Nila Denaj kanë parë nga afër serat në të cilat është investuar me metodat e reja teknologjike. Numri i tyre sot të shpesë tek se rezultatet që po japin në rendimentin e tokës janë ndritur ndjeshëm. Si kjo qendër, zëvendës kryeministre, kemi 5 qendra në gjithë Shqipërinë. Janë qendra kombëtare të cilat krijojnë mundësinë e implementimit të inovacionit, metodave të reja për sektor të ndryshëm të zhvillimit ekonomik bujësor. Për zëvendës ministren Balluku, sektori bujqësisë është prioritet dhe rezultatet të tilla do të ndikojnë jo vetëm në punën e fermerëve, por edhe në prodhimin e përgjithshëm kombëtar. Qarku i fjerit është një nga qarqet më të rëndësishme për bujqësinë dhe ne e kemi një angazhim gjithë qeveria, pra jo vetëm ministria e bujqësisë dhe zhvillimit rural, por të gjitha ministrit të cilat më kontribuojnë sektorin bujqësor janë të angazhuara sipas porosisë kryeministrit dhe sipas prioriteteve që ne kemi në programin ton për Shqipërinë 2030. Sipas rezultateve të nxjerra në serë për të njëjtën sipërfaqe të mbjellë, prodhimi është rritur me 15%, duke e bërë edhe më fitimprurës investimin.